secili besimtar duhet mundohet që ta ruan veten e tij nga kurthat e grave. Kurtha ka mundësi të ketë edhe mashkulli, kurtha ka mundësi të ketë edhe femra, po sidomos nga kurthat e femrave, besimtari duhet të ketë kujdes shumë. Dhe nëse ka kujdes, Allahu Azza wa Jall e nderon atë në dunja dhe në ahiret, është i njohur për të gjithë hadithin të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi 7 llojet njerëzve. 7 llojet njerëzve, të cilët do të jenë nën hijen e arshit të Allahut Azza wa Jall, një prej tyre kur atë e thret një femër e bukur dhe nivel i lart, ai thot inni e khafu Allah rabbel alamin. Kështu i besimtari i mirë. Kur atë e thret një vajzë, edhe pse sot rinia, Allahu na ruaj, sa prej tyre janë ata të cilët vrapojnë pas harameve, jo ata të cilët ju rezistojnë harameve. Megjithatë, flasim për ata të cilët e ruajnë derin, e ruajnë imanin, dhe edhe nëse sprovohen derin këtë shkallë, të jenë prej atyre të cilët thonë inni e khafu Allah rabbel alamin, duke mos haru se kjo është vetëm një fitne. Kjo është vetëm një sprov. A mos mendo, nëse ndodh, mos mendo se ti ku me ditë sa i bukur je, ku me ditë ti sa i mirë je, ku me ditë nuk ka besi ti. A po pse bashkë ti? A ka për njerëz të cilët janë të interesum dhe atyre nuk ju ndodh. Ti si je interesum, bashkë ti të ndodh. Po kjo është fitne. Jo që ti e ku me ditë sa i mirë. Po shejtani të zbukuron ti në sytë e saj dhe e zbukuron atë në sytë e ti, për çfarë arsye? Te ti është qëllimi, ti me bë me ra është punë e madhe. Ai i cili i ban haramet për çdo ditë, shejtani s'arrin kur gjohati. Ama ai i cili ruhet me bë me ra, kjo është kogja një arritje e madhe. Por atë në disa raste ai i cili është musliman i mirë duket i veçantë në sytë e tjerave dhe ndoshta arrin derin këtë shkallë, besimtari i mirë është ai i cili reagon inni e khafu Allah rabbel alamin, un kam frik Allahun azza wa jall, zotin e botrave.